kthehemi në Boeing e padyshim që jemi të gjithë gati duke bërë ato shpenzimet e festave krishtlindjes e natës e sallatën ruse për planifikojmë se cilas erdhë të jetim. Por një aspekt shumë rëndësishëm i jetës së ndryshuar tashmë pas pandemisë është padyshim edhe ai aspekti i arsimimit. Një fazë goxha ndryshe të cilën ndoshta ne në të gjithë jetën tonë se kishim dëshmuar ndonjëherë, se kishim menduar ndonjëherë, po për fat të mirë, teknologjia ka dhe aspekte të saj të veta pozitive përkundër atyre që stereotipikisht ne edhe i shajm. Është pikërisht mësimi online dhe e thamë edhe pak më parë që ne do të kemi një ekspertë të fushës për të folur për këtë, e quhet zonja Sania Korini. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëse erdhët. Mirëmëngjes dhe kënaqësi që ju kemi në këtë mëngjes. Ju jeni drejtuesja didaktike e gjimnazit Meridian Plus dhe shkollës Arkos. E para njërë do duhet të sqaronim këtë pozicionin e drejtuesit didaktik. Çfar pozicioni është? Me çfarë merret konkretisht? Atëherë, pozicioni drejtuesit... Vedëm afër me mikrofonin, të lutem. Përshëndetje. Pozicioni drejtuesit didaktik është një pozicion që ka të bëj me të gjithë formatin e procesit mësimor, ka të bëj me regulimin e programeve, planeve, zbërtimin e kurikulave, deri tek ndarja e klasave, kujdestarive, dhe më tonë, do gjithë që ka të bëj me... Gjithë që planifikohet jashtë mësimit... Drejtuesit didaktik është ai që regulon marrëdhëniet me informacionin dhe institucionet ambientin brenda. E sigurisht që ka qenë një gjë e re zhvillimi i mësimit online, e krijimi të një programi për të raportuar mirë me studentët, sepse nuk e kemi pasur në njërë deri dje këtë, sepse po pra, se kemi provuar të pak në ne shqiptarët. Sistemet të tjera, si Amerikat pak të me zhdi unë, e kanë pasur të integruar sigurisht në mas të vogël të pjesën e mësimit online. Cilat janë sfidat që paraqet tashmë për ju si organizues të kësaj pjesë tashmë? Atëherë, pikë së pari duhet të citojmë dhe duhet të themi që për ne mësimi online... nuk ishte një zgjedhje, por ishte zgjedhje të cilën a e diktuan kushtet. Dhe, si pas mendimin tim, kjo zgjidhje ishte më e mira, apo le të themi optimalja për momentin. Sepse ne, pavarësisht se ishim në kushtet e një fatkeqësie natyrore, arritëm që të krijojmë një dritare komunikimi, e cila ishte shumë e domosdoshme me pjesën më të ndjeshme të shoqërisë tonë. Të rinj, fëmijët dhe të rinj. Fëmijët dhe të rinj, sepse shoqëria këtë ka pjesën më delikate. Domethënë, mësimi online ishte një zgjidhje e momentit shumë e mirë. Edhe megjithatë si u raportuan nxënësit, si ishte për ata e para, si ishte për mësuesit një herë, se edhe për ata është e vështirë sigurisht të kalosh nga një mësim ball për ball, nga një mësim në klasë që jemi mësuar gjithë jetën, të kalosh për tek ekranit. Jo të gjithë profesorët kanë njohuri të, sepse nuk e kanë fare të, nuk e kanë të domosdoshme për ta pasur njohurinë e teknologjisë shumë të gjerë. Ka pasur vështirësitë vetë kjo sigurisht. Normal që kishte vështirësi sepse e gjithë shoqëria, jo vetëm shoqëria shqiptare, po shoqëria kudo në botë u ndodh përballë një sfide dhe një fakti të tillë që u konsideruan një sfidë shumë e madhe. Megjithatë, zhvillimi i teknologjisë mendoj se ka bërë mrekulli në informimin e njerëzve. Të mos harojmë që kanë qenë vitet 1920, nëse jam e sakt, të cilat kishin shpërthimin e ose më mirë lançimin e radios dhe të televizionit, dhe dy platforma të cilat për kohën ishin maja e teknologjisë. Është një forum arsimimi, është një forum edukimi. Edhe ky emision që ne po bëjmë, po zhvillojmë së bashku, është një forum edukimi. Domethënë njerëzit nëpërmjet këtyre platformave mësuan që të komunikojnë. Për të ardhur pastaj më mbrapa në vitet 1980-1990 me platformat e tjera të cilat ishin tek telecall apo videocall, konferenca, ato videokonferencat apo dhe për mos të folur
pastaj për ditët e sotme që jemi fakti ne tani jemi në një emision që jemi online dhe dëgjohemi, shikohemi në shumë kanale, pikërisht ky zhvillim teknologjik kalon tek të gjithë ato shenjat e veta, mbase siç tha djali, jo të gjithë mësuesit ishin aq të përgatitur me platformat apo me teknologjinë ere, por le të themi që ne e kaluam bukur apo e kaluam ato vështirësinë e momentit. Unë nuk mund të flas dhe të them që ato grupet e WhatsApp-it që krijuan ishin rezultative në mënyrë maksimale, megjithatë kishin një impakt pozitiv, sepse shkundën deri diku ambientin. Pa imagjinoni nëse nuk do të kishim mundësinë e këtij komunikimi, çfarë do të bëhej me fëmijët tanë, për mos të shkuar pastaj tek studentët, sepse mendohet që pas 4 vitesh apo 5 vitesh ne do të kemi mjek që kanë studiuar mjekësinë online. Po. Dhe kjo nuk është normale. Ky është meraku më i madh, do thoja, jo vetëm nga të rinjt që po studiojnë, po pastaj edhe për nga prindrit, nga shoqëria, nga të gjitha anët, ky është meraku më i madh. Sëpse... që ka disa deg specifike që ndoshta mësimi online po i tërheq, po i pengon në një farë mënyrë. Dhe kjo tashmë besoj unë shihet në rendimentin që jep, sepse tashmë ka kaluar goxha muaj nga periudha. Po, u bë një vit nga. Pra, a ka tashmë instrumenta që ju mund ta shihni deri diku se si ka ndikuar më pas edhe tek studentët, si ka qenë feedback-u? Atëherë, përfundimi le të flasim për ciklin, sepse sistemi para universitar është ndarë në disa cikle. Le të flasim për ciklin fillor. Është ndjerë jashtë mase shumë. Pa imagjinoni nxënës që kanë filluar për herë të parë klasën e parë, janë ndërruar për herë të parë në auditorët e shkollës. Nuk mund t'i mësohet një fëmija online se si mund t'i zbukuroj ato grepat e bashkimit. Se gjua shqipe nuk merë kuptimin në momentin që ajo shkruhet bukur. Absolutisht. Dhe shkrimi sigurisht është. Atëherë, një element teknik le të themi, apo koncepti i grupimeve apo i bashkësive që janë element që futen në klasën e parë, në klasën e dytë. Dhe nga përvoja, edhe nga komunikimet që kam patur me kolegë dhe kolegët e mia në shumë shkollat vendit, në Tiranë dhe në rrethe, jemi të mendimit se pati një impakt negativ për këtë grup mosh. Sepse përveç anës teknike, ne shkollën e kemi parë edhe si instrumentin më të rëndësishëm për socializimin. Sigurisht. Sepse shkolla duhet të jetë gjithëpërfshirëse dhe ne nuk mund të arrim të kemi gjithëpërfshirje në momentin që ne kemi një mësim online. Sepse mësuesi nuk mundet edhe të dojë mësuesi sa do ekspert që të jetë. Po sigurisht. Nuk mundet. Pastaj ka teori të tjera që e himnizojnë në mësimin online, por koha do të tregoj dhe do të balancoj të gjitha këto elemente. Në fundit po. Pastaj për të futur tek një cikël pak më lart, ne do të thoni japim shumë rëndësi formimit kulturor të fëmijëve. Normal që këto platformat deri diku kanë hapësira që në kohë reale të rinjt edhe mësuesit të shkëmbejnë informacione më të mëdha se sa punët me shkrim. Megjithatë, personalisht jam për mësimin klasik, mësimin tradicional. Padyshim. Nuk mund t'i mësosh nëpërmjet platformave apo qoftë edhe nëpërmjet internetit një nxënës si fizikën. Sepse në një moment nëse do të hyjë tek elektriciteti, mos harrojmë që vim ndoshta edhe Brezion, un jam tashmë 26 vjeç dhe un besoj se jam nga brezat e parë që jemi përballur me moshën e internetit në thonjza. Vim nga një brez i cili how to's ose tutorialet e YouTube-it i kanë pasur kryesoret e tyre sigurisht. Por ka aspekte pasaj të zhvillimit, të formimit të njeriut që ka nevojë edhe për atë që ju thatë, pra aspektin social. Dhe mos harrojmë një pjesë tjetër që zonja Sania e cekut shumë mirë, që shkolla është vendi kryesor ku fëmijët shkojnë në mbledhen, sepse absolutisht. Ta themi të vërtetën dhe me këtë nuk kritikojmë asgjë dhe nuk merremi fare asnjë politikë as me njëri tjetër, na mungojnë në fakt salla ku në kushte normale rinia të shkonte të ushtronte aktivitetet të tjera. Qoftë si kulturore, qoftë sportive, shkolla pionerit një herë, një kohë e shumë aspekte të tjera, shtëpia pionerit. E më pas tek matura pasaj.
A do ketë fundimet e veta kjo, sepse ajo është një pikë shumë e rëndësishme për formimin e dikujt. Atëherë, të fokusohemi nëse kemi kohë edhe mundësi pak tek viti që mbyllëm. Okay. Atëherë, viti që mbyllëm ishte shumë i vështirë. Ishte rezultativ. Na mbetet që të pohojmë në heshtje që ishte deri diku. Sepse shkëndijat u treguan tek formatimi i testit. Normalisht, testi u formatua në mënyrë të tillë që t'ju jepej mundësi nxënësve për periudhën që nuk kishin studiuar në shkollë, të kishin pyetje më të thjeshtuara apo pyetje më të kapshme, më të prekshme. Kjo ishte një punë e mirë që bën profesionistët dhe ne arritëm që të kemi një matur e cila i kaloi ato pritshmërit. Do me thënë, ne arritëm të kemi nxënës të cilët e mbyllën ciklin. Por se sa maksimalisht i kam përvetësuar njohurit, kjo lë për të dëshiruar. Pastaj, dhe të kthehem pak tek momenti që juve cituat, ju të rinjtë të jeni të updetuar me informacionin dhe me platformat. Unë jam shumë dakord, madje nuk më vjen fare keq të citoj që në lëndën e etikut apo të informatikës kanë nxënës që janë shumë herë më të përgatitur se sa mësuesit e tyre. Por është gjë e bukur kjo, sepse edhe mësuesët përgatiten më shumë sepse shohin që kanë bosh sfidë dhe është përpara përgjegjësisë për qoftë. A jemi ne të sigurt që grup mosha të cilat nuk e kanë potencialin dhe kapacitetin për të ndarë atë që duhet parë dhe atë që nuk duhet parë? Kjo është, prandaj, kjo është absolut. Mendoj, kjo është problem madhor pastaj. Unë mendoj që nuk jemi të përgatitur apo të gatshëm që të themi që cikli online është 100% rezultativ ose është më i miri i mundshëm, sepse qarkullojnë teori nga më të ndryshmet në rjetet të ndryshme, madje edhe brenda mësuesve, të cilët himnizojnë. Personalisht e theksoj, shkolla duhet të jetë ambienti ku nxënësit të ndiejnë peshën e institucionit. Dhe me thanë, ai duhet jeti përgatitur që shkon diku dhe ky vend është vendi ku do të marr dijet. Absolutisht, është edhe përballja e parë me institucionin dhe është ndoshta një mënyrë që të mëson edhe funksionin e institucionit në përgjithësi për nesër pas nesër kur të dalësh në jetë. Po për te institucionit është një vend ku ti edhe mëndërisht dozdo e ke të detyruar. Je më i predispozuar që të përqendrohesh ato 6 apo 7 orë, 45 minuta që të shkosh aty, sepse besoj edhe kjo ka qenë një nga pikat për tu prekur. Përse këtë mësimit online, sepse e para njërësi është organizuar. Tashmë ka disa orë të ndryshme që studentët ose nxënësit bëjnë mësime me mësuesit, respektojnë 6 orarshin që është ka qenë përpara, apo është ka diferenca kjo? Atëherë, mendoj se lë shumë për të dëshiruar fakti i shtrirjes kohore të procesit. Ne kemi parë që pjesa më e madhe u pozicionua te grupet e WhatsApp-it. Pastaj kemi dhe platforma të tjera të cilat u përdorën nga shkolla të ndryshme dhe nga mësues të ndryshëm, si Zoom, Google Classroom, si këto video conferencing, shumë platforma. Shumë platforma të ndryshme. Megjithatë, pritshmërit ishin shumë të ulta. Nuk arrim dot në kohë reale ne të kemi të vendosur në një klasë një numër të konsiderueshëm nxënësish. Edhe nëse ne do të përpiqemi që t'i ndajmë dhe t'i grupojmë, përsëri do të kemi problematika. Sepse të mendosh për fëmijë që ndodhen në zona të caktuara të Shqipërisë, ku mbulimi i internetit është edhe ky problem. Nuk është problem jo vetëm i Shqipërisë, është i gjithë botës, kështu që është sfidë për të gjithë. Dhe tjetra që është një problem goxha i madh, sa të aftë janë nxënësit që ti përdorin këto platforma në mënyrë të rregullt. Sa të gatshëm apo sa mundësi kanë prindrit që ti ndjekin, sepse
të ndjekësh 6 orë 45 minutëshe online për një nxënës apo për një fëmijë 7 vjeç, 8 vjeç, 9 vjeç, 10 vjeç. Është shumë. Është shumë, është e vështirë dhe është e pamundur. Madje mësuesit në këtë moment duhet ta theksojmë. Dhe madje më jepet rasti dhe mundësia që ti përshëndes të gjithë kolegët e mi kudo që janë në teritorin e Shqipërisë apo dhe jashtë. Dhe me thënë kam bërë një punë të mrekullueshme, sepse nuk jam fokusuar në ato oraret strikte, por kam punuar non-stop kur kam patur mundësi prindrit. Dhe me thënë kjo ka qenë një situatë. Punëtorët, esencial, mjekët, ata të emergjencave civile dhe mësuesit janë patyshim tre nga kategoritë të cilat janë afektuar fuqishëm, kështu që mos... dhe këtë gjë na kam kështu pyetur të shkurtër fare, me mungesat, janë korrekt nxënësit apo... Besoj se nuk janë. Kam pasur lirshmërinë që mungojnë. Sepse, shiko, çështja e korrektesës vjen edhe nga mundësit. Sigurisht. Tani, nëse do të flasim për ambiente të përcaktuara, për qytete të caktuara, për do themi që pjesëmarrja ka qenë optimale. Pastaj duke parë sipas mësimeve, prandaj themi që mësimi online lë për të dëshiruar. Si nuk është faji askujt. Absolutisht, por është zgjidhja që na është dhënë në momentin. Kështu që zona sania ne jemi në limite dhe unë nuk mund t'ju lë pa ju pyetur edhe diçka të fundit. Ju mendoni se, sepse sigurisht që ka një zhvillim tashmë dhe ka edhe një aftermath, ka edhe një rezultat më pas. Ju mendoni se mësimi online a do të vazhdojë të ngelet në sistem apo kur kjo pandemi kurdo që të mbarojë ne do t'i rikthehemi sërish bankave dhe nuk do përdorim më sistemin online? Nëse më lejoni, mund të përdor një Titaniku, që të gjithë e njofim si dukuri, u godit nga një iceberg. Varkat e shpëtimit nxorën në breg shumë njerë. Po. Shumë të tjerë humbën. Unë do të doja që arsimi nga kjo pandemi iceberg që na doli kështu surprizë përpara, do të doja që këto varka shpëtimi, të cilat ishin platformat që ne ndoqëm, ti falenderojmë dhe t'ju themi, e mbylli me jume, ishit shumë të mira, por ne duam të vazhdojmë rrugëtimin tonë. Jemi mëse dakord të gjithë me këtë. Zonja Sanie, do t'ju falenderojmë pafund për këto informacione dhe sigurisht edhe njëherë falenderojmë të gjithë mësuesit, të cilët po bëjnë eri theksoj një punë kolosale në këto ditë, sepse në fund të fundit është një farë që mbillet sot edhe rezultatet do ja shohim nesër. Zonja Sanie, ishte kënaqësi që ishit me ne. Edhe për ne. Gjithë mirat, mirëpafaqje. Për ne, sepse besoj se kam përfaqësuar edhe kolegët e mi. Absolutisht. Për mua ishte kënaqësi e vetme. Janë debate e biseda që duhen bërë gjithmonë. Ne do të ecim, do të shkupullim për pak as fare muzike, do të rikthehemi, kështu që mos u largoni, qëndroni aty.